Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka njoftuar se qytetarët do të kenë mundësi të lëvizin pa viza në zonën Schengen nga janari i 2024-s. Gjatë mbledhjes së Këshillit të Përgjithshëm të Lëvizjes Vetëvendosje, Kurti vuri në duke edhe disa arritje të qeverisë së tij në gjysmën e mandatit në pushtet. Kemi hedhur hapa të rëndësishëm sa i përket integrimit tonë evropian dhe euroatlantik, themeluam grupin punues për antarësim në NATO me 9 mars 2022, aplikuam për antarësim në Këshillin e Evropës me 12 maj 2022, aplikuam për antarësim Bashkimin Evropian me 15 dhjetor 2022, ratifikuam marrëveshjet e procesit Berlinit me 23 shkurt 2023 dhe nga 1 janari 2024 presim heqjen e vizave për qytetarët e Kosovës, siç na është premtuar publikisht në datën 20 dhjetor 2022. Në raport me Serbinë kemi marrë pjesë në takimet e bisedimit në Bruksel sa herë që jemi ftuar. Kemi mirëpritur emisarët special nga Perëndimi sa herë që kanë ardhur. Përfaqësues të vendeve anëtare të BE-s janë dakord më herët me propozimin që liberalizimi i vizave për Kosovën të hynë në fuqi më 1 janar të vitit 2024. Data ishte kërkesë e Spanjës, njërit prej 5 vendeve të Bashkimit Evropian që ende nuk e njeh pavarësinë e Kosovës. Nga ana e saj, Republika Çeke kërkoi që liberalizimi i vizave për Kosovën të fuqizohet më 1 dhjetor të vitit 2023. Liberalizimi i vizave do të mundësoj qytetarve të Kosovës të udhëtojnë lirshëm në zonën Schengen, e cila përbohet prej 26 shtetesh evropiane.